Shtimi i numri të popullësis për vitin 2019 ka shënuar një rënje drastike në tre mujorin e parë, ku numri i lindjeve të i kalon vetëm me 37 numri në vdekjeve. Krahasuar kjo me tre mujorin e par të vitit 2018, kemi një rënje prej 10.1% të numri të lindjeve. Referuar këtyre shifrave, për report TV, sociologja Ariana Munqa shpjegon faktorët social që ndikojnë në ullin e shtimi të popullësisë. Muqa tha se kjo problematik është këthyër në shqetsim global dhe se një prej shkacheve është dhe interesi në rritje i femrave për të bërë karierë. Nuk kemi më atë familje ku buri si të ardhura në shpi dhe gruaja kujdeset për fmiot, por kemi një familje ku të dy janë kontribues. Gruaja të shmo për shikon vete në karierë dhe duke par vete në karierë, si el dhe, dhe atë që quet të menduarit edhe më vonë për të pasur alëse për cilë njët një fmi. Pra në plan të par ka dalë karierëa pasaj ardhja njët e një fëmija. Shqiptarët gjdo ditë më shumë, po preferojnë bashkjetesat, duke shmangur martesat ligjore. Fakti që partnerët nuk kanë detyrime ligjore, mund të shkaktoj pasiguri duke bërë që qifte të ngurojnë të sjeli në jetë një fëmi. Pjesa më e madhe të rinve po kërkojnë që jo të mbarojnë dheri tek masteri, por po kërkojnë të bëndë një doktoratur dhe jo vetë maq, por të marrin dhe specializimet të mëtejshme dhe gjithë kërë shkollim do të të që të mendosh për martesën në një kohë edhe më të vonë. Oshë edhe një faktor tjetër, bashkjetesa Ta shmë në shoqërinë tonë është futur dhe fenomeni bashkëtesës dhe i kemi të dy modelet. Kemi modelin e bashkëtesës ku nuk pranojnë të kemë fëmi, po kemi dhe modelin ku pranojnë të kemë fëmi. Dhe frika më e madhe në bashkëtesës është që nuk ka garanci ligjore, pra ti mund të kërkosht të silësh në jetë një fëmi dhe ti nuk ka rinë do të që të kesh një garanci ligjore për miritjen e fëmijes, për tardme në tipë. Si pas shifrave të publikuara nga Instituti Statistikave, shtimi i popullësis për 2019-an për periudën 3 mujore, është më i ulti në 5-3 mujorëshin e fundit me 5.986 lindje. Tirana është vendi me numri më të lartë të lindjeve, me 1.985 lindje, të cilat shënoj në rënje me 9.4% në krajasim me 3 mujorin e partë të 2018-ës. Numri më i ulët i lindjeve për tre mujorin e partë të 2019-ës registrohet në qarku në Gjirokastrës me 97 lindje duke reflektuar një rënje prej 21.8% në krasime të remujorin e partë të 2018-ës.